Jam kthyer sërish në studion me një lajm të fundit. 13 punonjës policie në Shkodër janë shoqëruar në komisariat dhe janë vënë në hetim nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Mes të shoqëruarve është dhe zëvendës drejtori i policisë së Shkodrës, Hajri Kushe. Pra ky është një lajm i fundit i cili po ndiqet me titra, është janë arrestuar e ndaluar 13 efektiv policisë pasi kanë lejuar kultivimin e kanabisit. Padyshim në vijim do keni mundësi të ndiqni të tjera detaje nga ky operacion i policisë së Shkodrës për të zbuluar gjithë emrat e personave ndaluar dhe çfarë ka ndodhur.